Mirë se erdhët! Mirë se erdhët Rokit me shi, jemi në këndin e Chef Brentonit. Mirë mbroma. Mirë mbroma, mirë se të gjitha në shtëpinë tënde. Po vjen funjava, kështë është mbromje. Fillo me mbromje. E hënë është mëngjes. Një sekonde, ne kemi lënë që pasit kaloj ora 12 të themi mirë mbroma. Okej, okay, para mirë mas dite. Mirë zdite. Okej. Okay. Mirë mës dite. Shpikur një fjallë të rrë të pasë. Edhe shpikim si djetë, tu qas kemi shpik, shu që pjesë, jemi pjesë e shpikjeve tjera. Ne sot kemi një pjatë shumë të çuditshme. Një pjatë që unë nuk e di se si të ta, bëjmë. Është një pjatë që është bërë realisht. Si të ta kompozojmë. Kompozimi ka të bëjë ndryshe, ka të bëjë gjë tjetër. Pastë eftot shërbehet. Eftot, normali, po që shërbet, po, do kalojmë të shimë në zirje pa unë burko, që mos të marri ko. Po. Okej. Do shumë ko në frigorifer? Jo, nuk do shumë, sepse... Okej, që ta provojmë shpet e shpet, do me do kaloj tani në një zirje, unë kam zjedhur, po themi, prerjen që quhet farfale më në flutur, po që janë si papion. Pa. Kjo është një formë që i shkon për smiri pjesës pasave të thotës dhe kanë dhe dekor. Ideja është të muskime ato të gjatat, ose një formë që është pak me mund t'i vim dhe ato, po që në momentin që ato ftofen gjatat, bënsh nuk hanë, okay. Janë bësh shumë. Kurse të farfalet ose dhe penet... Janë dhe të bukura për të parë. Po, janë dhe të bukura për të parë. Që që nga uj i nxehtë që do i valojmë, do i zim, dhe kalujmë në uj të ftot, nga uj ftot do i hedhim në pjatë. Me njën që ka rima kështu pas të dhe qërpyrifer. Me këtë që nuk ja gjithë me emrin kur. Me një garush dhe kulojse. Garush dhe kulojse, ma e kemi shpikur dhe ne këtë, ja për shaka, se kemi shpikur. Që e pak recetën tani në ekran për gjithë ata që janë të interesuar për ingredientet e kësaj pjate. Nëse nuk arrini t'i merë një shënim tani, bëni gati telefonat për pjesën e fundit, momentin e fundit të kësaj pjesës, sepse ne e lancojmë recetën sërish edhe atëherë. Atëherë po gatuajmë antipastë ftohtë me pasta dhe fruta. Për 4 persona ju duhen 200 gram farfale, janë ato pasta që ne i shpjeguam që duken si papion, një mollë jeshile, 100 gram fruta pylli, ne çfarë kemi zgjedhur Brenton? Manafera, okay, me ndryshme. Okej. Okay. Dhe boronica. Po. Një dardh, një portokalle, 5 gram kanell, 10 gram mente dhe kosta e totale e gjithë kësaj pjate është 600 lekë të reja ose 6000 të vjetra. Yes. Aty aty domethënë, kemi pasur më të lira, kemi pasur më të shtrenjta, po kemi tani, shumë fruta sot. Si fillim, tek uji do hedhim pak acetomolle. Kjo është t'japi pak më shumë shije. Nga që do shërbejnë dhe ftohta. Po që kurse e ka sprishpun, kurse e ka dhe ka mundësi ta marri, pse jo? Mirë. E kemi shumë fruta, sot ta marri ta lire u? Okej, okay, marrim ta lire. Edhe një thikë. Edhe një thikë. Si gjithmonë, mos harroni të harkëtoni në kuzhinë, sepse çu pa puna pastaj. Ne ta shohim pak sa do harkëtohemi sot ore. Përzihemi, masi kemi hedhur aceton, do shtojmë. Se për momentin s'ta duhet. Te kanella tani ka një ndryshim. Kush ka kanell pluhur, do e shërbejnë ndryshe tek pjata. Kush ka kanell shkopa që është akoma më mirë, do e hedhim te ujë. Ne kemi të shkopa, okay. Është më e freskët. Do ta hedhim te ujë? Do hedhim te ujë. Okej. Okay. Nëse një, kemi pluhur, ç'do bënim? 2 3. Do e përzini me pjesën e frutave. Mirë, do bënim okay. Fruta domosdoshmë. Po. Kanell. Ty po t'jap një fillim të qërosh një dardh. Okej. Okay. Ndërkohë un po marr portokallin. Është një pjatë që s'është se do shumë punë ose shumë teknik lart. Thjesht zini pastat aq sa duhet, mos e teproni. Përzihni një herë. Edhe do të çuditni pak, ata që do t'ju vinë mish në shtëpinë e shqiptarëve me këto receta të kështu pak të çuditshme, sikurse kemi punën mirë. Yes. Po nëse dele mirë në fund, pse mos i japësh. Gjithsesi, prap, po themi që është antipast, nuk është pjatë kryesore, kështu që nuk është se do të zvendësoni do mbushni gjithë vaktin me këtë domethënë. Kjo ka shumë shije dhe shoqërohet shumë mirë me verë, si të bardhë, si të kuqe. Okej, okay, shtrydhim portokallin. Ej, po ti ke ndonjë frut për shkak ta kujton shumë verë, se un kam gjithmonë dardha, nuk e di pse. Verën? Po. Sërse jam shumë i apasionuar tek frutat për një pjepër. Po themi shalqin e përdor shumë po, në verë, sidomos kur i e ftohtë në po. Frigo. Dhe bira. Bira është një frutë që rrinë në pemë. Kështu që unë të shpja ime e mbil në pemë birë. Po si me shishe dhe dela? Jo, del me kriko. Po keni një, burim pra në del me kriko, e freskët. E unë i shërova këtë, po që forma është da presë tani? Okej, do e presësh në ruaza. Okej, mirë. Do heqësh pjesën e kokës para, pjesën bishti. Ska gjë. Do e presësh pjesën e bishtit këtu, fillim që është me holl, do e presësh me ruaza, pastaj këtë pjesën që është më e madhe do kalosh një herë në gjys, pastaj në gjysëm hën. Ah, okay, mirë. Kemë portokallin, kemi shtrydhur gjysmën. Sa po vjet era kanellës, ua pasta me kanell.
Pasta është brum. Pasta është brum. Gjithsesi shkon si me, siç e tham. Përshtatet dhe me të ëmbël dhe me kripur, varet se një shërbim. Gjysmën e portokallit që kemi shtrydhur erdhin po të ujë zirjes. Sekreti, siç e kam thënë herë të tjera, është si e modifikojmë pjesën e zirjes pastave ose dhe ujin. Praktikisht ne po i marinojmë pasta tani apo. Yes, ta po i marinojmë. Po i marinojmë me acetamole, me lëng portokalli edhe me kanell. Kanell, po. Hajde vitamin C aty edhe minerale pa fund, pasta të shëndetshme tani. Tek mentja, do ruajmë dy koka që na duhen për dekor. Pjesën tjetër të gjetheve, diku tek 4 fletë, 3 ose 4 fletë do i hedhim te uji. Çfarë nuk po hedhim te uji? Po, e gjithë sekreti është që zirja që do bëj uji aty, djapi shumë ndryshim. Okay. Sigurisht, sepse pastat do marrin komplet shijen natyrisht. Marrin shijen e kanellës, marrin shijen e acetos e të tjera. Marrin portokallin, gjysmën që na ka mbetur dhe e presim. T'japim forma për pjesën e pjatës. Mund ta prejni sipas dëshirës, unë po zgjedh. Jam kurioze për pjesën e përzierjes. Këto të gjitha tani do kalojnë në tigan edhe frutat. Mhm. Do kalojnë në tigan që të bëjë një do bashkohen me pastat e ftohta si do ndodhi. do t'rregojmë rrugës. Është një pjatë që është realisht e veçantë. Unë kam zgjedhur që t'i bëj në formë trekëndëshi, pjesët e portokallit. Jo, mund t'i zgjeni si doni, mund t'i lini edhe në po themi rrethor, se di. Është ndëshirën tonë. Mund të jeni kreativ. Mund të jeni kreativ, te ka gjenë mirë kuzhina. Shpalosni imaginatën tuaj. Okej, okay, hoqëm qafe portokallin. Atë që kam bërë vetes me këta sojnë të gjatë, moj vajza një, moj sa të vështire kemi në jetë, po këta s'na kuptojnë. Në kuzhinë eliminoni i thënë të gjatë, sepse dhe përshim punë. Ore, janë meshku që e fatë më të mirë. Shiko, ka dhe ato që majnë të gjatë. Ka, ka. E mirë se nuk e dija këtë, mirë. Sigurohemi që të heqim portokallin në trekëndsha. Nëse se keni marrë mirë trekëndsha, sugjeroj që mos ta vendosni sepse do jetë shumë gjë jo estetike te vinte pjata. Okej. Okay. Mirë. Portokallin tani po e lëm këtej sepse na duhet për pjesën e dekorit, nuk preket. E kemi bërë kështu tani mënyrë të punuari me ato që mbarojmë i lëm gjithë kontekstin. Po, e lëm andej. Okej. Okay. Sigur se dhe kokën e mendeve, po që ja, po i vim tek e njëjtë tas për shpun, sepse të rinë aty. Ma për kësaj mentes? Atëherë, menten tjetër që na kam mbetur. Duke si një mojito pa... mojito pa alkohol. Një mojito pa alkohol. Marën gjethet e mentes, si shbëm gjithmonë me bërzilokun, vim gjethen bas gjethet shtresash, e sielim në kone, rumbullak, dhe prejm. Ore, ka gjitha hau një darë dhe më tho? Po haj, bëf mirë. Kam shpar, që po i presës, po haj një darë. Po se shiova ati që ke ndorë, qa? Mo sërë, më që në ka. Lëshon gjithë e që lëshon të shimë mentja, është shumë e mirë. Po, ja, më bëllë të tjede, ja. Edhe më përsoz kisha ngronë, po përsoz, e ke parësu që në njërë visit shumë të tharë, taj dhe në bëllë në gojë, duke si fto, si ftua, si fto njërë. Si ftua. Presi mollën, dhe shiku një mollë. Heqim pjesën, për pak u bë një gjysmë mollë. Heqim pjesën e bërthamës. Ja, edhe këtë të fundit, pa mërë. Edhe muzika që na duhet të shi. Bëf mirë dhe ty. Osa, okay. Në që në ka. Mollën e prejmë, sa më hollë. Okej, okay, kam një mal me dardha këtu. Barova. Okay. E hi, si ku shi do ka shtë të më dha. Po, po, pa tjetër. Mesa, po, okay, jo, shpesh, po nuk do i përdorim gjitha sepse ajo është për katër dhe ne ha mund të hamë pastaj kur ta si po, mund mund duan nëse ke mundësi, mund duan vetëm ato pjesët e vogla, rrumullaktet e vogla që ke prerë. Një sekond, pra ti po më thua më që un kam prerë dar deri tani kohë. Ne të ndërmë do na i bishte. Okej, okay, e bëm për show. Ne ta pasja bash. Okej. Do të marr një ditë të them a prish këtë dardhën. Se të kam prerë një dardh. Ajo është receta për 4, kështu që nuk na duhet e gjitha, mos u mërzit. Okej. Okay. Mollën që kemi këtu tash mund të bëjmë shumë gjëra. Mollën mund bëjmë shumë gjëra, mund ta lëmë siç është ose mund ta presim kubik vegjël. Unë do bëj do lë gjysmë si këto, gjysmë do e prem kubik vegjël. Kubikët e vegjël nuk do gatuhen. Kjo ta keni parasysh, mos u nxitoni. Marrim një tas dhe fillojmë. Te fetat, për zdrejt. I sjedhim këtu. Do shkonte nëse do kishim pasta të gjata, nëse do të lidhim ashtu do më thonë. Të mdhaja? Po, të gjata.
Por ne kam që me pasta të gjata nuk bëhet. Jo, pasta të gjata nuk bëhet, kështu që ja, e prem në kubik mollën, të vegjël sepse duhet të jetë dhe estetike. Kontrolloj pak pastat si kanë shkuar. Ja, çfarë tani? Me çfarë ti kontrolloj? Ti kontrolloj këtë. Përse të vjej dorën? Ato provokimet e fillimit. E, do ta provoj të shpia atë metodën. Duhet, pse jo? Ndihmon shumë njerëzit. E po s'u ta diun tani janë bërë apo jo këtë. Okej. Bëjmë diçka. Merr një. Frif. Është mësu dora. Jo. A mund ta provoj edhe unë një? Provoj. Prit. Po do ta kap kështu me majën e këtyre thojmë që mos të digjem. Urojtjet e mirë. Ja, pra si provojmë pastat, jam bë apo s'jam bë. Ai sepse duan. Pastat për portokalli. Merë shi të ndryshme. Tashi do i kalojmë tek ena tjetër, te ujftot. Te ujftot, po. Po janë si kështu. Topi marti. Shumë al dente. Ciksi shumë. Do të jenë forta sepse janë antipas, do t'i bëjmë shumë zira. Kështu që i marrim. Fikim këtu. Sa duhet, po? Që u dojgja pak. U dojgje qike? Po ti që e more më shpejt se unë, imaginoje. Kullojmë mirë, kalojmë të ujftot. Nuk është të difusi në fukori firë më vërteja, për? Difusi më vërteja. Fjesh ujftot, stopon, zirjen. Atë në pikse direkt. Po. Kjo është gjama e mirë. Do përdorim dhe vaj ulliri. Pak, sa për t'i dhënë lirëshpërin që mos të ngjisin. Nuk është e thënë t'i marrin, gjitha do marrë majsona duhet. Pavarësisht shumë po i marrim. Tre, se thash 4 persona, por ne këtu jemi 2. 4 persona, kështu që jemi do marrim më pak. Jemi vetëm. Afro pak atë pjatën e pjatën blu? Yes. Merri. Tani nga tasi do t'i vendosim këtu. Nga tasi do vendosim tek pjata. Mirë. Përzim një herë. Ndërkohë që ne po hedhim pastat në pjatë dhe më pas do t'i fusim në frigorifer për të ftohur dhe do vazhdojmë procesin e prerjes së frutave, apo jo? Yes. Përpara se të kalojmë tek procesi i përzierjes dhe se si të gjitha do bëhen bashkë dhe si do ta kompozojmë pjatën, ne shohim edhe një herë tre filmat shqiptar. Në ekran tani do të shihni numrin e telefonit 0-6-19-92-92-64-6. Mund të vazhdoni të rezervoni telefonatën tuaj edhe kur ne nuk e përmendim numrin. Them rezervoni sepse ju thjesht rezervoni kohën tuaj për të futur pas pak në quiz në 12 dhe jemi ne që ju marrim mrapsht, kështu që ju siguroni vetëm që të mos zini linjën e telefonit dhe të na dëgjoni nga telefoni, jo nga televizori kur të merrni. Atëherë, shihni tre filmat shqiptar, dy tituj i kemi gjetur, gjeni titullin e filmit të tretë. Mirë, këta ishin tre filmat, tre veta kalojnë malin edhe një tjetër që s'po më kujtohet, u gjendën. Kështu që nëse keni titujt ose mësak njërin titull, telefononi për të përfitues, por jo vetëm të kësaj loje, kemi edhe tre lojrat e tjera. Është loja kutis të zezë, loja e fjalëve që tani e quari lojën time, dhe personajin në puzzle të cilin e shohim tani sërish në ekran. Ermali tha që është një producent, shumë i famshëm, i huaj, një personazh shumë aktiv në ekran. Duket që i ka kaluar të 30-at, duket. Tani ju mbetet ju në dorë që të na jepni emrin, nëse fokusoheni tek pjesa e lartë tek logoja init në të majtën tuaj. Aty shihni pak që syt edhe vetullat kanë ngelur të paprekur. A brendën ti ke edhe një ide se kush mund të jetë ky? Nuk arrit të njoh. Nuk arrit ta njohsh, por nuk arrit ta thuash. Nuk arrit ta njoh, se jo, për ta thënë, as diskutoj që se them dot. Mirë, bëuni gati vetëm pas pak për të luajtur me ne në orën 12 deri në 12:30 është pjesa e parë, nëse s'na arrin atëherë në 13:15 jemi sërish. Okej, merrem me përfundimin e pjatës. Hajde. Ju tregojmë vetëm një moment tasin. Në dy momente shef i nderuar tasin. Te tasi kemi hedhur vaj ulliri pa krip, pa piper, e kemi përzier dhe po e lëmë të ftohet. O zot, kemi hedhur krip edhe piper. Imagjinoni dot apo jo? Pa krip, jo shumë. Boronice dhe pasta me krip. Kështu që mollën e prerë kemi aty. Pse jo? Vetëm ajo ngelet. Ço doje tani? Merr edhe këtë mentën aty. Okej. Okay. Pi. Marrim. Kam një qëruese disfunksionale këtu. Mirëmbrëma. Kush është? Para një herë. Kush mundetja? Jemi në telekuic, nuk është normale ta thuash në kuzhinë. E para. You can't use it. E para. E dyta ku ishin dardha që u kanë kot. Ska, jo, marrum. Nuk ka dardha, jo. Na i mori. Po a tha tu pret kot, më lër mos më shtyrë se shkoj vetë. Shkoj vetë. A the që Sara u lodh? Janë këtu, janë këtu, janë këtu.
Po Sara ti se kuptove që ai po vinte në lojë dhe këto ishin falë. Do të thjesht çamboronica dhe nuk më dha askush. Hedhim. Hedhim në tigan. Ka për një boronicë. Dardhat. Aha. Pjesën rrethore. Hedhim mollën që kemi prerë holl. Kush ka ngel pak më trash, jepi një prerë tjetër. Një pyetje kam unë. Ja dalim me në këtë hapësirë. Ja dalim, si s'ja dalim. Ja dalim. Po atëherë hajde ikim në Sara. Ja dalim. Fare. Nuk është ashtu siç duket, mund ta shpjegoj. Si ngriu komplet ose ashtu e egzageron. Ka të drejtë ai. Një darë dhe ha një riu. Hajde, po boronit. Njëherë një çik patate, njëherë një çik patate të zier. Sa i keqe që je. Se më kujton gjithmonë patatet e zjera. Po se ai sa i ngorti. Shtojm pak nga të gjitha, sipas dëshirës. Do me thënë angelen, cak pak ato. Po, po, ngelen. Ngelen, po aji është smart mind, e di ku dhe i përdori. Dhe sfida. Diet. O hajni, ose gatuj. Kotoletat karamelizuara. Atëherë, gjalp, diku tek gjysëm lug. Atëherë, dardha, moll. Pak vajulliri. E, mund të themi që kjo ka qënë dhe është pamja me bukur për së largu, me gjitha ato fruta në tigan, që sa e bukur që është. Duket fantastike fare. Do bëj dhe Sara një foto. Bravo, bravo, s'kim. Zonja dhe zotrin. E kam në do bëj kolaj. Kur jo the mund që më kapire zeza me këta të dy, jo thonë jo. Po lëre më të... Ja ku jemi. Okej, okay, marrim dhe pjesën tjetër që na duhet për përfundimin e pjatës. Okej, okay, të përfundimin e pjatës, se na duhet ne, se na kemi që. Sa shumë që janë në brendën të gjitha dhe ti mendosësh. Po mendo, po e rimendoj i herë, se si ditë si shko mua beti. Ndërko, shojmë për e të fundit në ekran në recetën e ditës, duke si një pjatë që dherë tani nga kam arrosur, eftote, pasta, e fruta, e me të gjitha bashkë, me kripe, me sheqere, nuk e di se çfarë ka bërë ky shefi, e shojmë pak tani, ja ku jemi. Atër, antipasta, eftote, me pasta dhe fruta, këtë përgatitëm sot për 4 persona. Atër, ju duhet 200 gram farfale, pasta që ishë në formë papioni, ose fruture. Yes. Një molë jeshile, 100 gram fruta pylli, ne kemi manafera, boronica, një dardh, një portokale, 5 gram kanel dhe 10 gram mente. Kosta totale është 600 lek të reja, ose 600 lek. Se bëre 500 lek me tani. 600 lek është me Sara Gjordeni, 600 lek. Po ishi 1000 lek fruta që haun. Edhe janë dile 5000 lek. Shefi ka nisur përgatitjen e fundit, nëse ai mendon që do të bëri pastat 1-1 tek e tek, ne do të marrojmë diku nga 25 dhjetori në natën e Krishtlindjes. Në natën e Krishtlindjeve kjo do jetë pjata antipas që do të servirim aty me këngëtarët që do vinë të këndojnë. Mos do të ndihmoj pak me tiganin se po jo, shoh. Ska jo, jo. Ja delti vet olla, s'ka mundsi. Atë pra dash binjakët, ai është në çështje sedrë. Ka një aromë shijesh që ndihet tani më në hapësirën ku ne bashkëtojmë të tre. Por deri tek bashkëtesa sot jemi tek stomaku. E jemi pak. Një kureshtje e madhe se si do të përfundojë. Jam në pak. Kjo pjatë. Aq më tepër kurioshemi nga baçi, aq sa janë ndritur domatet, të kam thënë që deri uiti. Po të shikoj të njëjma ike, pastaj çka kryen veprë kanë dal, shikoj pak si janë. Po, nu iti mirë me dashuri, nuk e di kjo është një zot. Po ato si u isun, ato isun. Natyra vet. Okej. Një pjatë po e bëjmë pak më elegante, një do bëjmë më të thjeshtë. Aha. Shishi. Tani ti ku hedh më shumë? Te kjo e thjeshta apo te elegante? Ja. Sara, po lëre të shfaqet tani. Dile se ku do i vet. Po mos i ushtro presion aty se ai njeri është nga emocioni vap i dritë dora. Vap i ikën makarona, farfala. Tani më vjen keq. Jo, është versioni, versioni që është për prindrit, siç e kam kalu dhe unë, që zbët fjalë ti vej. Ti vej aq pak sa unë do doja ti vija, po që që ti bëjmë. Mirë. Është dhe versioni i restorant. Okay. Kemi gjetur edhe pjatën okay, e cila shkon shumë mirë me kontrastin e ngjyrës së makaronave të flutave. Okej. Okay. Heqim nga zjarri. Amane hiqi, hiqi. Po një sekond tani, është kjo pjesa që ne i vendosim gjithmonë me delikatesë, edhe kur i vjen në shtëpi apo mund të bëjmë edhe thjesht një mal, mund të bëjmë dhe mund bëjmë dhe një mal thjesht, do doja të sjellja diçka ndryshe. Po mendoj që do ishte një mëkat nëse ti thjesht do bëje një mal, me gjithë të dashurinë që çdo kush i ka kushtuar deri tani tiganit, frutave. Është diçka që vjen nga marinimi të pastave. Ti i bën gjërat kaq mirë dhe i thua hajt mos se nuk po duroj dot më vjen keq, por ç'bët. Ja.
Unë mendoj shefi dashur që ne duhet të shkëputemi, besoj edhe regjia ma konfirmon. Po, edhe... Sepse jemi në kohën që ti këtë pjatë, o e qanë, o nuk e qanë. Dhe ne duham që ti ta qash lapshe me oi dhe me shumë krenari. Por e qaj nga të duash, okay. Qaj nga të duash, bëj pjatat të bukra, do t'i shoj pasaj të këndi pran teje, më mirë shkëputemi, themu. Okej, okay, okay. Ti jemi dinjitos, more. A shu do jemi? Do unë i gati, vitëm pas pak shemi në quiz. Mjësë do mos pjatës, zirjes, mos e zini më shumë se shduhet, dhe t'i ganisin i jo shumë fruta sepse nuk është e nevojshme, a i shumë sa kemi prerë ne. Tani njërzit tonë që ky pas ka bërë një pjatë me fruta. Zonja dhe zotrinjë, për ju që keni humbur, kemi edhe pasta aty. Po. Kemi pasta të ftohta, janë poshtë frutave. Dhe pjesa pasaj që ti thëj koha maksimale e frutave është qershia mbi tortë. Nëse ti nuk merresh maksimalisht, besoj nuk do të ishte aq e bukur sa ç'është. Ja shojmë edhe një tjetër pjatën e Shef Bredonit. Si thua ti moj, nusa e shtëpis, a ti provojmë? Ta provojmë një, këtë pjatën që është këtej. Këtë pjatën që është këtej. Shefi, u kemi bërë foto në fillim? E kemi bërë. Me ka i kemi bërë foto. Marim i atimi tonë që ta masakrojmë. Ekzekutoj. Ekzekutoj një sekund. Flet në gjuhë zyrtare. Sa pyrun kemi marrë për ta ekzekutuar? Ja, shi si do bion kështu. Po marrë dhe një tjetër ta ekzekutojmë në dy.